Në këtë fillim qershori, në Galerinë e Arteve të Tiranës ka patur në fakt disa aktivitete të ndryshme. Në një prej tyre, fokusi kanë qenë tek fëmijët nga Ukraina. Fëmijët nga Ukraina kanë sjellë në këtë galeri një ekspozitë shumë interesante me punime të realizuara gjatë kohës së luftës që po përjeton në fakt ky shtet. Duket se në këto punime ka pak nga gjendja e tyre shpirtërore, pak nga mënyra se si ata e shohin luftën, se si familjet e tyre po përjetojnë një sulm të tillë, po në fakt nuk mungon energjia pozitive. Në disa prej punimeve, përveç gjithë përjetimeve të një gjendjeje të vështirë siç është ajo e luftës, ka në fakt shenja të pozitivitetit apo të shpresës që këta fëmijë shohin tek jeta, tek e përditshmja dhe të gjithçka që ata shohin si pjesë e të ardhmes së tyre. Punime që janë bërë nga fëmijë që vijnë nga destinacione të ndryshme të Ukrainës, të cilët kanë më shumë se një vit që jetojnë nën bombardimet e shumta. Këta janë fëmijë që i mbijetuan një dimri të vështirë me ndërprerje të vazhdueshme të energjisë dhe të ujit. Fëmijë që i bëjnë detyrat e shtëpisë dhe lexojnë libra nën tingujt e sirenave. Fëmijë që pavarësisht gjithçkaje e angazhojnë veten me muzikë, art, sport apo zhvillojnë aftësitë e tyre dhe përgatiten për jetën në një Ukrainë jo fort paqësore. Në punët e fëmijëve vihet re se pavarësisht sprovave të vështira të luftës, artistët e rinj ruajnë në zemrat e tyre ndjenjën e bukurisë që bota zotëron.